Mirëmbrëma, zonja dhe zotëri, sonte jemi bashkë në zonën e debatit dhe po transmetojmë drejt për së drejti në ekranin e Klan Kosovës. Sonte në studion e zonës e debatit nuk do të kemi një ballafaqim ose një debat ndërmjet panelistëve, por do të tentojmë t'ju sjellim laroshin e qëndrimeve përsa i takon procesit aktualisht më të rëndësishëm të dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Kemi tentuar të shkoqisim njësër materialesh dhe qëndrimesh të ndryshme, për të parë se cilat janë konceptet dhe cilat janë perspektivat përsa i takon çështjes që ka nisur 8 vjet më parë dhe që ende nuk ka gjetur një përfundim, kur po flasim në këtë fazë të fundit të procesit sipas paralajmërimit të shumë kujt. Nisur nga Bashkimi Evropian që është lehtësues deri më tani e deri tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës që në një farë forme, në mënyrë të drejtë për drejtë kanë bërë thirrje që një proces i tillë të përfundojë pra ndërmjet leadershipit me një nënshkrim në Rose Garden të shtëpisë së bardhë. Nëpërmjet një konference ndërkombëtare që është organizuar gjatë këtyre ditëve me titullin 20 vjet pas, Perspektiva dhe sfidat për Ballkanin perëndimor, shumë aktorë të ndryshëm, nisur nga zyrtarë institucional deri tek përfaqësuesit të shoqërisë civile, por edhe aktorë të ndryshëm që krijojnë opinionin jo vetëm në vend, por edhe në rajon dhe në suaza ndërkombëtare, do të tentojmë që të sjellim perspektivat e tyre përsa i takon procesit. Kemi shkoqitur një sër deklarimesh dhe sot gjatë këtij edicioni, të cilën po e transmetojmë drejt për së drejt, do t'ua sjellim juve. Natyrisht duke ju paralajmëruar se në pjesën e dytë do të kemi një intervistë shumë unike me një përfaqësues dhe një analist politik që vjen nga Rusia me emrin Maksim Samorukov, që punon në qendrën Carnegie në Moskë, një think tank që është amerikan dhe që nëpërmjet kësaj interviste do të tentojmë që të sjellim ose të shpalosim një qëndrim ndryshe, pra një qëndrim të një rusi përsa i takon procesit të rëndësishëm kur flasim për pozicionin dhe qasjen destruktive të Federatës Ruse në këtë periudhë kohore. E nisim me presidentin e Kosovës, Hashim Thaçi, i cili ka shpalosur perspektivat e dialogut Kosovë-Serbi në kuadër të kësaj konference pra të organizuar nga grupi i Ballkanit për politika dhe qendra kosovare për studime të sigurisë. Si e sheh perspektivën e dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë? Çfarë thot për taksën, çfarë thot për qasjen e Bashkimit Evropian sa i takon Kosovës dhe çfarë thot ai për mundësinë e një arritje të një marrëveshje përfundimtare ose ujëdije përfundimtare me Beogradin zyrtar. Ndjekim pjesën e parë, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi. Të nderuar të gjithë ju të pranishëm, Kosova është një historie e suksesit, por nuk është historie e përfunduar. Dhe kjo është edhe mesazhi dhe thirrja ime edhe për miqtë dhe partnerët e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, por edhe për Bashkimin Evropian. Pse nuk është e përfunduar? Ende 5 vendet e Bashkimit Evropian nuk i ka njohur Kosovën. Ndërsa aspirata jote është të jemi sa më shpejt pjesë e familjes evropiane. Ende nuk kemi arritur marrëveshjen përfundimtare të paqes që do të mund të sillte njohje ndërkombëtare në mes Kosovës dhe Serbisë. Ende nuk kemi antarësuar në organizatën e Kombeve të Bashkuara ku kemi një veto të palevizshme tash 11 vite nga Rusia. Pra, jemi në një gjendje aktualisht të një status quo që për mua paraqet rrezik për regres dhe paraqet edhe një mundësi të vazhdimit e konfliktit të ngrirë në mes shtetit e Kosovës dhe Serbisë dhe me mundësi minimale apo zero të antarësimit e Kosovës në organizatën e Kombeve të Bashkuara pa e hequr veton Rusia. Ndërsa nuk shihet në horizont ndonjë faktor që mund ta bind aktualisht Rusinë që ta heq veton në mënyrë që Kosova të jetë pjesë e kombeve të lira në kuptimin edhe legal të jetë pjesë organizatës e Kombeve të Bashkuara dhe të fitojë njohjen globale. Natyrisht kemi sfidat tona të mbrëmshme,
sfida këto që ballafaqohemi çdo ditë, por që kemi bë progres. Qoftë në ekonomi, qoftë në legjislacion, qoftë në rend dhe ligj, qoftë tashmë me themelimin e ushtrisë e Kosovës, dhe para se gjithash, për ne si leadership, shtrohet një nevojë imediate të lëvizur edhe më shpejt, pasi që kemi popullatën më energjike, më dinamike, e mbi të gjitha, më pro-amerikane në botë, e më pro-evropiane në rajon dhe pro-NATO-s gjithashtu në rajon. Por, po ndodhe që nuk do duhet të ndodhe. Sot, Bashkimi Evropian për fatkeq ka mbyllur dyert për Kosovën. Ne kemi implementuar të gjitha kriteret për liberalizimin e vizave si institucionet e Kosovës. Tash e 3 vite është dhënë rekomandimi për liberalizimin e vizave për Kosovën, ndërsa nuk ka vendim. Nga shtetet anëtare, dhe kjo po i kushton Kosovës që të mbetet vendi padrejtisht me izoluarit në Evropë. Jo me fajin tonë ky izolim, por nga pa aftësia e shteteve anëtare të Bashkimit Evropian për të marrë vendim për liberalizimin e vizave. Vendet tjera për t'u ndodhur liberalizimi i vizave kanë implementuar dikun 55-60 kritere. Për Kosovën kanë qenë standardet e 2 fishta, 95 për tyre. Të gjitha i kemi implementuar. Madje ka qenë edhe vlerësim shumë i sakt, i qëndrueshëm dhe afirmativ, edhe se për këtë rendit dhe ligjit, edhe luftës kundër korrupsionit edhe kundër krimit organizuar. Të rendi dhe ligji, duhet jem shumë i hapur dhe i drejt për drejt, 20 vitet e tëra, Bashkia Ndërkombëtare ka pasur në duart e veta drejtësinë Kosovë. 10 vite OKB-ja, unë miku, me mandat ekzekutiv flas, dhe 10 vite misioni rend dhe ligjit evropian EULEX-i, që ka qenë më tepër se sa evropian. Dhe tash, 20 vite atë që se kanë bërë ata, kërkojnë që institucionet e Kosovës për 10 muaj ta bëjnë. Është e pamundur. Unë kam qenë një nga protagonistët që kam punuar shumë në gjitha këto misione dhe vlerësoj punën e tyre të suksesshme, progresin që kanë bërë, përpjekjet e tyre. Por po ndalem në një segment. E përmenda që në start, që në fillim, gjenocidi që ka kryer Serbia në Kosovë së pastrimin etnik. Për 20 vite drejtësia ndërkombëtare në Kosovë minimalisht është marrur me dënimin e masakrave që ka kryer shteti i Serbisë në Kosovë, pastrimin etnik dhe gjenocidin. Ndërsa viktimat që kanë qenë shqiptarët janë dënuar më tepër. Natyrisht, përballë krimeve të luftës, të gjithë janë të barabartë. Kjo çështje nuk ka as karakter social, as etnik, as periudhë kohore. Por kanë të drejtë plotësisht në sensibilizimin e kësaj çështje gjithë opinioni publik, skena politike dhe institucionet. Ndërsa, edhe se përket angazhimeve tjera, edhe në luftë kundër korrupsionit, edhe krimit organizuar, e theksoj, institucionet e vendit kanë bashkëpunuar shumë mirë me ato ndërkombëtare. Dhe ka ndodhur vlerësimi i Bashkimit Evropian, kur ka ndodhur vlerësimi për liberalizim të vizave se përket luftës kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Ne e dimë se duhet bërë edhe më tepër. Por spaku është momenti i fundit që të ndalet diskriminimi, që për mua është diskriminim mos marrje vendimit për liberalizim të vizave, është edhe një hyrje për qytetarët e Kosovës, por para se gjithash, para gjykim krejt pa nevojshëm për shtetin e Kosovës, për qytetarët e Kosovës, me mundësi të pasojat të mëvonshme. Sepse njerëzit kur vazhdojnë që ndrojnë kështu të izoluar, atëherë kërkojnë edhe alternativa tjera, qoftë në umbrellën euroatlantike, qoftë në umbrellën kombëtare. Do një kuptoj drejt. Dhe të ndalem tek dialogu Kosovë-Serbi. Me e mira do ishte që Serbia ta njeh Kosovën, si shtojnë shumë njerëz dhe si që do të dëshironim të gjithë, edhe ne si Kosovë edhe Bashkia Ndërkombëtare. Por një gjë e tillë
nuk po ndodhë. Nuk po ndodhë për arsye se Serbia ka një orientim tjetër sa i përket vlerave euroatlantike dhe se nuk ka ndonjë presion ndërkombëtar të fuqishëm që ta bindë për mi njoftë Kosovën. Dhe tash, e tërë mesazhi edhe i bashkisë ndërkombëtare është vazhdoni dialogun dhe arrini një marrëveshje të përbashkët. Është menduar dhe po ka përpjekje për mundësinë e arritjes së një marrëveshje gjithëpërfshirëse, që do të përmbylleshin të gjitha çështjet e hapura mes shtetit Kosovës dhe Serbisë. E ato çështjet e hapura nuk janë të pakta, nuk është 1, 2, 3, janë shumë. Një marrëveshje ligjërisht obliguese, që do të përmbyllej me njohjen reciproke, duke ruajtur dhe kultivuar substancën multietnike edhe të Kosovës dhe të Serbisë, duke ndodhur demarkimi i kufirit, jo në vija etnike, por të standardeve evropiane, standardeve euroatlantike, pa të hapen qelen këtë kufit, si me Shqipërinë, si me Maqedoninë, si me Malin e Zi, si me Serbinë, të kemi një standard dhe të kemi një kriter, një ambient, realitet evropian. Në vend që të kemi një mbështetje masive për mundësinë e arritjes së një marrëveshje përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë, realisht ndodhen edhe pengesa dhe vështirësi. Pengesa dhe vështirësi jo të lehta, por jemi bindur që mund të tejkalohen. Cila duhet jetë armja jonë? Natyrisht, është NATO dhe Bashkimi Evropian. Por Bashkimi Evropian duhet t'i hapë dyert për ne, jo t'i mbyll, jo t'na izoloj. Dhe kjo po ndodh vje keq. Kjo paragjykim për Kosovën. I pa drejt. Që në baza fetare apo etnike. Por nga e që po shoh, edhe raportet që do dalin sot ose në ditët e ardhshme, shihet se është një paragjykim për keq shqiptar në rajon. Dhe kjo mëkat, është padrejtësi, është diskriminim. Dhe në këtë drejtim, natyrisht se shqiptarët duhet marrin orientimin edhe kombëtar. Kosova pas një pikë dyshimi nuk do të arrinte në këtë ditë pa ndihmën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nuk do ta gëzonte lirinë, por nuk do ta kishte pavarësinë. Madje as nuk do të ndihej e sigurt në këtë proces. Në procesin e dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë patur një qëndrim dhe një ndihmës të drejtë për drejtë. Në Prishtinë ka qëndruar një zyrtare e lartë të Departamentit Amerikan të Shtetit, me emrin zonja Susan Falatko, pra nga Departamenti Amerikan i Shtetit, e cila ka shpalosur qëndrimet e Shtetet e Bashkuara të Amerikës për sa i takon këtij procesi, pra procesit transition, të dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ne kemi shkputur një deklarim të saj dhe ta ndjekim bashk në vazhdimsi. Gjatë 20 vjetëve të shkuara, Shtetet e Bashkuara dhe Kosova kanë treguar se çfarë mund të realizojmë së bashku. Shtetet e Bashkuara mbeten të përkushtuara fort për një Kosovë sovrane e të pavarur për ta përfunduar integrimin e saj të plot ndërkombëtar. Duam të vazhdojmë të punojmë së bashku për interesat tona të përbashkëta. Qëllimi ynë është që të krijojmë një Ballkan perëndimor të qëndrueshëm me ekonomi të shëndetshme, qeverisje të mirë dhe institucione të forta demokratike. Kjo është shansi i Kosovës. Që të mund të ndodhë edhe për një brez ose për më shumë që ta pengoj. Kjo kërkon normalizim të marrëdhënieve me fqinin e saj, Serbinë. Normalizimi i gjithëpërfshirës me Serbinë përmes dialogut të lehtësuar nga BE-ja do ta zhbllokoj mundësinë e Kosovës për ta kapur dinamizmin e vendit më të rinj demokratik të Kosovës, duke i mundësuar të bëhet motor për zhvillim dhe rritje. Detyrimi ynë si mik dhe partneri i Kosovës është që të theksojmë në ato që besojmë
se ku janë vendime taktike të Kosovës nga interesat tona kolektive strategjike. Është befasi që askush këtu kur them se një vendim i tillë për të caktuar tarifa mbi mallrat serbe dhe bosnjake, nuk e kemi këtë një gjë të tillë nuk e bëjnë. Miqt Shtetet e Bashkuara e kanë bërë të qartë që me durim dhe në mënyrë të përsëritur ne shohim një mundësi historike tani që të arrihet një marrëveshje që bazohet në njohje të ndërsjellë. Ne do ta shërtojmë në mënyrë serioze çdo marrëveshje që mbështetet nga palët, që është e zbatueshme dhe që rrit stabilitetin rajonal. Do të vazhdojmë të mbështetim palët gjatë gjithë këtij procesi për të gjetur një marrëveshje që të ratifikohet në vendet përkatëse dhe që të kalojë në fazën e zbatimit dhe përtej saj. Shtetet e Bashkuara kur nuk do të kërkonin të detyronin asnjërin palë që ta pranojnë një marrëveshje të keqe. Por ne ashtu nuk mund të kërkojmë më shumë se sa shkërkon Kosova, nuk dëshirojmë më shumë se dëshiron Kosova. Siç bën udhëheqësit e Maqedonisë Veriore të Greqisë kur arritën marrëveshjen e Prespes. Gjithashtu është më rëndësishme se udhëheqësit e Kosovës së Serbisë të përfitojnë nga ta kapin këtë çast që ta gjejnë terrenin e përbashkët, të sigurojnë një marrëveshje gjithëpërfshirëse që siguron paqe dhe qëndrueshmëri afatgjatë. Pa një dialog nuk do të arrini marrëveshje. Duhet të punoni për ta rishkuar këtë proces dhe për të angazhuar në shpirtin e frymin e fleksibilitetit dhe kompromisit. Nuk dëshiroj ta nënvlerësoj vështirësitë e hapit të parë që ky të vazhdoj procesi i dialogut. U bëjmë thirrje liderëve të Kosovës që të tregojnë kurajo dhe leadership duke suspenduar tarifat. Gjithashtu u bëjmë thirrje Serbisë që të tregojë fleksibilitet, që të ndihmojë të gjendet një rrugë që të kthehen negociatave. Këta hapa janë të domosdoshme, që të zvoglohen tensionet dhe të rritet besimi i ndërsjellë që është vendimtar për arritjen e një marrëveshje të suksesshme. Normalizimi i marrëdhënieve që kanë mbetur i bllokuar nga këto mosmarrëveshjet i pengon qytetarëve të Kosovës dhe të ardhmen e tyre. Liderët në Prishtinë dhe Beograd kanë bërë qytetarëve që të punojnë për një të ardhme më të mirë, që ne besojmë se kërkon një marrëveshje gjithëpërfshirëse që bazohet në njohjen e ndërsjellë. Duhet ta mbaroni punën që keni filluar me pavarësinë para 11 vjetësh. Duke lënë këtë bllokad që ta zgjidhin liderët e ardhshme, zvoglon trashëgimin tuaj dhe ngarkon të ardhmen e tyre. Ne do t'ju mbështesim dhe do t'ju ndihmojmë të krijoni kushtet më të mira për sukses, por puna, kompromisi dhe zgjidhja duhet të jetë e juaja. Jam e bindur se Kosova do të lulëzojë kur ta thyej bllokadën politike, me anë të pajtimit dhe bashkëpunimit. Kemi parë shembuj të përparimit të jashtëzakonshëm që e kanë sjellur rajonin afër synimeve të veta. Udhëheqësit demokratik të rajonit duhet të vazhdojnë të punojnë së bashku në besim të mirë për të gjetur zgjidhje të gjatë për të zgjidhur mos pajtimet. Kjo krijon demokraci më të forta që mund të rezistojnë ndikimet të jashtme. Demokracia e fortë kërkon gjithashtu sundim të ligjit dhe institucione llogaridhënëse ndaj qytetarëve. Ligjet duhet të zbatohen në mënyrë të vazhdueshme dhe pa mos ndëshkim për politikanët e lidhur. Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të mbështesin ata që kërkojnë më tepër për liderëve të tyre në fjalë e veprime. Si përmbyllje, të punojmë së bashku që të ndrojmë sakrificat shumë të mëdha që janë bërë 20 vjet më parë, duke mbështetur një Kosovë sovrane, përpjekjet e Kosovës sovrane të pavarur për të arritur potencialin e saj të plot. Kosova meriton një të ardhme më të ndritshme dhe gjëja kyçe për këtë të ardhme është në duart tuaja. Ju faleminderit.
Pavarësisht zhurmës dhe qëndrimeve të vazhdueshme, të ndryshme, shpalosura për taksën e vendosur nga institucionet e Kosovës në raport me mallrat e Serbisë si kundër përgjigje ndaj fushatës agresive të Beogradit zyrtar për heqjen e njohjeve për Kosovën, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë vazhduar ta kenë qëndrimin e njëjtë. Këtë e ka konfirmuar edhe Zona Fallatko, përfaqësuesja e Departamentit Amerikan të Shtetit, kur është pyetur në këtë panel dhe ku ka marrë pjesë bashkë me presidentin e Kosovës Hashim Thaçi. Por ka qenë një moment edhe më interesant, mbase. Zona Fallatko, si diplomate e Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka adresuar pyetjen tek presidenti i Kosovës se çfarë do duhet ndodhte. Mbas qëndrimit të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, taksa do duhet të suspendohej. Por çfarë kishte thënë presidenti i Kosovës Hashim Thaçi në këtë përgjigje të cilën pyetjen të cilës ja ka adresuar zyrtarja e lartë e Departamentit Amerikan të Shtetit. Le të ndjekim këto momente bashkë në këtë transmetim në zonën e debatit. Mendoj se ne si Shtetet e Bashkuara mendojmë se duhet të jetë një rrugë përpara për ta kaluar këtë blokadë dhe besojmë se kjo është funksionalizuar nga tarifat. Dhe do të sugjeroja dhe do të isha e shqetësuar që pa disa lëvizje me taksat, nuk është ditë se çfarë mund të arrihet në Paris, po do doja t'ja bëj këtë pyetje në fakt presidentit dhe të tjerëve që të thonë se çfarë mund të arrihet me të vërtetë në qoftë se palët nuk duan ta tejkalojnë këtë blokadë. Kjo është edhe pyetja jonë. Tash këtu kemi një gjendje që ne duhet marrim vendime, se situatën që kemi nuk është shprezënse as për njohjen globale të Kosovës, as për antarësimin e Kosovës në organizatat ndërkombëtare, në gjitha, e në të njëjtën kohë edhe në aspektin zhvillimor. Se përket dialogut përsëri, pse duhet ndodhë marrëveshja Kosovë-Serbi? E di që është shumë e vështirë. Puna më e rëndë e mundshme për dikon që merret me këtë punë çajo. Po ne jemi lider me marrë vendime, jo me në duart rukit, po me ra mirë vendit, me fitu vendit dhe shoqëria, edhe me hap perspektivë. Ta shumë do t'jem shumë i hapur përsëri, ndoshta i pëlqen, dikuj si i pëlqen, okej, unë pajtom edhe me kritiku edhe mos u pajtom me mu, respekt për secilin. Por, ata kritik që janë për dialog, le të më thonë mu si do të na njohin 5 vendet Bashkimit Evropian pa arritur një marrëveshje Kosovë-Serbi, gjithë përfshirëse, me njohje reciproke. Deri tash 11 vite as kush, as evropian, e as nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk i ka gjetur atë zgjidhje, atë formulë, atë rrugë për me bindë të 5 vende me na njoftë. Me gjithë përpjekjet e vazhdueshme. Prandaj le të ndihmojmë vetes ne për të prodhuar argumente pozitive edhe për SHBA edhe për Bashkimin Evropian. Faleminderit president, nuk na përgjigjen pyetje. Përgjigje nuk ishte patur, përqendrimi i presidentit sfundmi është se asnjëherë nuk ka thënë se është për suspendimin e taksës, por një gjë të tillë nuk e tha në këtë përballje ose në pyetjen dhe përgjigjen me zyrtaren e Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nga ana tjetër, Norvegjia, ndonse nuk është pjesë e Bashkimit Evropian, është një pjesë relevante e Aleancës Veriatlantike. Nëse Bashkimi Evropian e ndërmjetëson dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, Norvegjia, nga ana tjetër, në vazhdimsi ka qenë konstruktive dhe ka qenë aktive në kuadër të gjetjes së një zgjidhje ose për të ndihmuar palët, natyrisht duke e patur në plan, duke e njohur, duke e vlerësuar raportin me Kosovën. Nils Engensson, drejtor në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Norvegjisë, është përgjigjur në pyetje tona për sa i takon problemit të Kosovës dhe Serbisë, qasjes së bashkësisë ndërkombëtare karshi këtij zhvillimi, qasjes së Bashkimit Evropian
karshi procesit që po zgjat për 8 vjetë dhe ideve të mundshme për një lëvizje të kufive që është quajtur në terme të ndryshme, nga shkëmbimi i territoreve, tek korrigjimi i kufirit, tek lëvizja e kufive dhe tek natyrisht edhe tek zgjidhje tjera të cilat janë apostrofuar në emra të ndryshëm. Ne ta ndjekim qëndrimin e drejtorit në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Norvegjisë, Nils Engelsson. After the Prespa process between Greece and North Prespas ndërmjet Greqisë dhe Maqedonisë Veriore me lidhjen e marrëveshjes, tash të gjithë syt janë drejtuar ka dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Kanë kaluar 8 vjet që nga fillimi i këtij procesi, por si shihni ju procesin deri me tani? Fillimisht mendoj që të gjithë ne duhet të pranojmë mundimet e jashtëzakonshme që kanë bërë Maqedonia Veriore dhe Greqia, që është një rëndësisë shumë të madhe si një sinjal për gjithë regionin që ka mundësi përderisa të gjitha palët pajtohen për kompromis, sepse kompromisi është një gjë e mirë kur të gjithë mund të jenë pak a shumë të kënaqur me rezultatin. Siç e thatë edhe ju, tani shumë vëmendje janë drejtuar ndaj Kosovës dhe Serbisë dhe procesin ndërmjet këtyre dy vendeve. Unë besoj që ka kaluar mjaft kohë, por duhet të gjejmë një zgjidhje ku të gjitha palët në fakt do të duhet të ishin të kënaqura me rezultatin. Duhet gjetur një zgjidhje që është brenda kornizave të drejtës ndërkombëtare, të jetë një pjesë stabilizuese në region dhe do të duhet të kontribuante në të mirën e të dy vendeve. Cila është perspektiva e Norvegjisë sa i përket zgjidhjes ndërmjet Kosovës dhe Serbisë? Përsëri më duhet të theksoj, përderisa është brenda suazave të së drejtës ndërkombëtare dhe dy palët mund të pajtohen dhe po ashtu përderisa kontribuan në stabilitetin e regionit, neve besojmë se çfarëdo zgjidhje do të ishte e mirë, pra nuk kemi një pikëqendrim të fuqishëm nëse duhet të jetë kështu apo ashtu, por duhet të jetë diçka për cilën do të pajtohen dy shtetet dhe që është brenda së drejtës ndërkombëtare. Kohëve të fundit kemi dëgjuar mjaft ide që kanë të bëjnë me mendimin e opinionit publik. Pra ka spekulime që ka lidhur me ndryshimin e kufive, shkëmbimin e territoreve si pjesë të marrëveshjes përfundimtare ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Çfarë mendimi keni për këto ide? Përderisa çfarëdo zgjidhje në fakt është një e mirë për regionin dhe nuk krijon ndonjë problem të ri, përderisa zgjidhen problemet, mendoj që zgjidhjet që janë në tryez duhet shikuar. Por duhet të jenë të një aspekti pozitiv për regionin e jo të krijojë një ndikim negativ, të mos kemi një lloj lëvizje negative në të gjithë regionin. Pra ju po thoni që edhe ato ideet do të mund të ishin zgjidhje. Do duhet të ishte diçka për cilën do të pajtoheshin dy vende, dhe nëse do të jetë kjo zgjidhje apo një zgjidhje tjetër, prap kjo do t'i takon të palëve për të vendosur. Por nëse ato ide siç janë ide të kaluara, si mendoni ju se do të ndikonin këto në vendet të tjera të regionit, në veçanti kur flasim për Bosnjë-Hercegovinë dhe deri diku Maqedoninë Veriore, duke marrë parasysh se dy vendet janë disi multietnike dhe kanë disa probleme. Pra, cili do të ishte efekti i një zgjidhje të këtillë ndaj tyre? Kisha thënë se do duhet ndryshuar paksa pyetjen. Pra pyetja është, nëse gjeni një zgjidhje e cila në fakt për cilën dakordohen palët, atëra duhet shikuar si një gjë pozitive, sepse kjo pastaj do të mund të kishte një ndikim pozitiv ndaj gjithë regionit, sepse mund të jetë rezultati i kompromisit ndërmjet gjitha palëve dhe kjo do duhet shikuar si një gjë e mirë e jo diçka negative. Po, për shembull, nëse kemi shkëmbim territorësh ose ndryshim kufish ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, a mendoni se do të ndodhte domino efekti në këto dy vende të tjera për shkak të problemeve të tyre të brendshme, me pakicat edhe me, siç e dini, Republikën Serbe apo madje edhe shqiptarët në Maqedoni, mendoj se një efekt domino do të ishte pozitiv nëse dikush shikon i sheh dy vende që Kosova dhe Serbia kanë dalë të bëjnë një zgjidhje, kjo do të kishte një impakt pozitiv ndaj regionit. Pra ju po thuani se nëse
idealin Kosova dhe Serbia të lidhen një marrëveshje edhe nëse bëhet përmes ndryshimit të kufive, pra ajo do duhet të shërbente si një lloj shembulli për Bosnjën dhe Maqedoninë. Mendoj që marrëveshja do të duhet të ishte një inspirim për të gjithë. E si do të duket kjo marrëveshje, unë nuk mund të them asgjë për këtë, nuk më takon. Përqasja e partnerëve perëndimor nuk është se ka shkuar në një gjuhë të përbashkët. Në vazhdimsi ka patur divergjenca për atë se si duhet përfundoj një problem që është në Ballkanin perëndimor i fundit dhe që e ka fokusin pas përfundimit të marrëveshjes së Prespës ndërmjet Greqisë dhe tani më Maqedonisë së Veriut. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Gjermania kanë patur një qëndrim të ndryshëm përsa i takon kësaj arritjes së një ujdi e para, pra SBA-ja, Washingtoni zyrtar, nuk ka vendosur vija të kuqe për një negociat që do të mund të zhvillojë ndërmjet dy palëve dhe për një marrëveshje që do ta kishte pajtimin e dy palëve. Teksa Gjermania në vazhdimsi kishte kundërshtuar lëvizjen e mundshme të kufive që do të thoshte një efekt domino në pjesën e Ballkanit, duke ju referuar sidomos Bosnjës dhe Hercegovinës si një federat. Në vazhdim do të ndjekim qëndrimin e Aiden Hayer, që është një ligjërues gjerman universitar, që është në Universitetin e Westminster, dhe me të natyrisht se do të fliten gjitha këto probleme që cilat janë më aktuale përsa e takon procesit të dialogut. Ndjekim bashkë qëndrimin e Hayer. Ishit pjesë e panelit e dytë dhe dëgjova paksa nga fjalimi juaj, por si e shihni ju perspektiven e regionit 20 vjet pas luftës në Kosovë? Mendoj që ka mjaft progres, i cili është shënuar në mënyra të ndryshme, nëse shikoni situatën që është zhvilluar në të 90-tat e hershme, por po ashtu edhe në fund të 90-tave në Kosovë, është më së qartë se nuk kemi nivel të ngjashëm të shtypjes dhe dhunës, por të ku marrë parasysh para atë kohën dhe mundimet që janë futur në Kosovë që nga 99, nga OKB-ja, nga BE-ja dhe aktorët të ndryshëm ndërkombëtar, kisha thënë se do të pritej se rezultatet do të ishin më të mira se sa që janë. Unë shumë shpesh e them kur flas me njerëzit për Kosovën, Kosova nuk është Moldavi. Moldavia nuk ka pasur asgjë, siç është vëmendja e bashkësisë ndërkombëtare që ka pasur. Kështu që Moldavia natyrisht nuk është në një pozitë të mirë, por Kosova do të duhet të ishte në një pozitë më të mirë. Pra, nëse shikojmë se çfarë ka ndodhur në 20 vjet e fundit, po mirë. Është shënuar një progres i rëndësishëm sa i përket mungesës së opresionit të drejt për drejt ndaj shtetasve të Kosovës, por ende ka shumë fusha ku nevojitet një përmirësim dramatik. Sa i përket procesit të dialogut dhe lidhur me atë se çfarë ka ndodhur në marrëveshjen e Prespas ndërmjet Maqedonisë Veriore dhe Greqisë, tani kemi dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, sepse disi pas përfundimit procesit të Prespas të gjithë shikimit janë drejtuar ka marrëveshja ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, të cilat tashmë për 8 vjet flasin, por nuk po shohim atë shumë progres. Pra, si e shihni ju procesin deri me tani? Mendoj që deri me tani procesi në fakt nuk ka arritur shumë në fakt. Dhe fatkeqësisht qëndrimi im për këtë është se Kosova është e qartë, dëshiron të ketë marrëveshje të mira me qoftë ajo Serbia, Shqipëria, Malizia, po Maqedonia është më së natyrore. Të gjitha shtetet dëshirojnë këtë. Por vjen një pikë kur mendoj që është rëndësishme për Kosovën për të menduar më larg se sa marrëveshja dhe marrëdhënia me Serbinë dhe nevoja për një lloj stabiliteti ndërmjet dy shteteve ka një vlerë të rëndësishme, por po ashtu është rëndësishme që shumë pjesëtarët e bashkisë ndërkombëtare mendojnë që duhet të ketë një lloj marrëveshje të me Serbinë që Serbia të bashkohet me BE-n, ndërsa prospektet e Kosovës për të bashkuar BE-s, pa marrë parasysh nëse njihet apo nuk njihet nga Serbia janë shumë të dobta. Pra, që Kosova disi të bëhet pjesë e plotë e bashkisë ndërkombëtare NATO se OKB-s, nëse Serbia e njeh, nuk është vërtet. Po ashtu është rasti që shumë brenda Kosovës kanë përfituar nga kjo çështje e dialogut me Serbinë. Dhe duke lënë me një të gjitha tjerat, sistemin shëndetësor, arsimor, infrastrukturën, korrupsionin, të gjitha këto çështje në Kosovë janë shikuar si sekundare ndaj çështjes marrëdhënies me Serbinë, që është një zhvillim shumë negativ mendoj unë. E përmendet edhe gjatë fjalimit edhe gjatë përgjigjes në
pyetjen e pjesëmarrësve që thatë që qëndrimi për Kosovën në nivel ndërkombëtar lidhur me Kosovën është i dobët, mendohet se ka korrupsion, krim, drogë, shumë gjëra negative. Pra, disi keni drejtuar gishtin paksa ndaj edhe ndaj Bashkimit Evropian për këtë? Keni fajsuar edhe ata disi? Por, çfarë do duhet të bënte Kosova ose respektive shoqëria e Kosovës për të ndryshuar këtë lloj përshtypje ndaj Kosovës? Ka shumë probleme në Kosovë, siç janë çështjet ambientale, korrupsionit, pastaj tensionet etnike, por kjo nuk kupton që Kosova është vend i keq për ta vizituar, për të qëndruar, ose që nuk ka potencial, siç e thash edhe më herët, ka. Është një ide shumë rasiste që ka në perëndim sa i përket Ballkanit përgjithësi, por frikojmë që më shumë edhe për Kosovën ka diçka që ka të bëj me këtë region që nuk mund të qeveriset dhe se njerëzit janë thjesht të çmendur dhe të dhunshëm, që nuk është e vërtetë, sepse shumë mundësi në Kosovë vetëm po t'ju lejonin njerëzve të avanconin. Një gjë që ka penguar zhvillimin e këtyre gjërave është vetë politikat e Bashkisë Ndërkombëtare ndaj Kosovës. Janë ndjekur politikat që gjithë kanë qenë të drejtuara ndaj stabilitetit, që kanë kuptuar se pra ka bashkëpunuar me elitat korruptuara në Kosovë që kanë siguruar stabilitet duke kërkuar që të vazhdohet me aktivitetet e tyre korruptuara. Dhe që kjo i bie që shoqëria kosovare ka vuajtur shumë nga kjo dhe vetë Bashkia Ndërkombëtare. Kështu që unë vetë kur vizitoj Kosovën ose miqtë mi vinë në Kosovë dhe shohin të gjitha mundësitë që i ka Kosova, jemi shumë të frustruar për këtë, sepse ky nuk është imazhi i cili i paraqitet Bashkisë Ndërkombëtare fatkeqësisht, dhe kur kemi mbulesë negative gjithnjë fajsohet populli këtu. Bashkia Ndërkombëtare gjithnjë thotë nuk është faja jonë, kemi provuar dhe kjo thjesht nuk është e vërtetë përsëri. Ti kthehemi edhe një herë dialogut. Cilat janë perspektivat e juaja ose çfarë do të duhet të ishte zgjidhja ndërmjet Kosovës dhe Serbisë? Si e shihni ju? Ose cili është ujdia përfundimtare të cilën mendoni se do të funksionante? Unë mendoj se një problem në mënyrën se si është zhvilluar dialogu është që është në një nivel elitash. Janë shumicën e rasteve Vučići dhe Thaçi dhe është larguar shumë nga njerëzit në terren në Serbi dhe në Kosovë. Pra, nëse duam një paqë afatgjatë ndërmjet Serbisë dhe Kosovës dhe duam të kemi një lloj stabiliteti në kontekst të marrëdhënieve ndërmjet këtyre dy shteteve, atë duhet të kemi një qasje nga fundi lart, pra duhet të niset nga populli, edhe në Serbi dhe në Kosovë. Pra, nëse ne mund të adaptojmë një strategji tjetër që nuk është vetëm në nivel elitash, mendoj se do mund të shohim një progres, por prapë unë, siç e thash më herët, nuk e di është aq e rëndësishme sa sugjerojnë edhe njerëzit e tjerë. Pra, nocioni nëse Kosova njihet nga Serbia, automatikisht do të antarësohet në BE, Kosova thjesht nuk qëndron. Pra, nëse Kosova dëshiron të bashkohet në BE, ajo duhet të rimendoj përsëri nocionin që Serbia do ta hapë këtë derë për Kosovën. Pra, ju po thuani se marrëveshja çfarë do qoftë me Serbinë nuk do të afronte Kosovën me Bashkimin Evropian, NATO ose OKB-n, duhet të bënë edhe detyra tjera ose detyra tjera që duhet i bëjnë si shtet. Po, nëse ishit një turk do të mendonit pse nuk jemi bashkuar ne me BE-n, është thënë shumë vite më parë që jemi në proces të antarësimit dhe ndër këndodhër. Ne jeni nga Shqipëria, po Maqedonia Veriore, ju prapë do të shikoni do të thoshtë, po neve jemi shtetet njëra, kërkush nuk e mohon që Turqia, Shqipëria, po Maqedonia Veriore nuk janë shtetet njëra ndërkombëtarisht, por ende nuk janë bashkuar. Pra, BE-ja është shumë kreative, nëse dëshiron, mund të krijoj një kompletëtër, 100 milion kriteret të tjera që duhet i plotësoni për të bashkuar BE-s. Një jeton, një shkrimtar këtu ka shkruar për këtë dhe kushtet sa herë janë kërkuar nga Kosova për të plotësuar kriteret. Duhet të keni kufirin, gjykatën speciale, të tjera. Sa herë kanë thënë, pra, një është thënë njerëzit, kësimi plotësuar një kërkesë, do të kemi liberalizim në vizave. Kosova ende nuk e ka liberalizim në vizave, ndërsa një nocion për t'ju bashkuar BE-s nuk është reale, andaj duhet
përcaktohen prioritetet të Kosovës së brenda dhe jashtë vendit. Në kohët e fundit janë paraqitur ide lidhur me marrëveshjen përfundimtare ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, që përfshin edhe rregullimin e kufive, shkëmbinimin e territoreve, që janë mjaft brengosëse për opinionin publik. Çfarë mendimi keni ju për këto ide? A mendoni se do të mund të funksiononte ndonjëra prej tyre? Cila do të qoftë? Unë mendoj që shkëmbimi i territorëve do të ishte funksional nëse njerëzit në Kosovë dhe njerëzit në Serbi do të dëshirojnë atë. Unë nuk besoj se njerëzit në Kosovë dëshirojnë këtë. Historiku i fuqive të jashtme që të ndajnë linjat nuk është e mirë, kemi parë shumë shpesh ku ndarjet arbitrare, zgjidhjet për kushtet për problemet paraprake që janë rregulluar me rregullimin e kufive kanë shkuar shumë keq. Nuk mendoj se do të kishte një efekt dominon në Bosnë, siç thanë shumë njerëz, por koherenca dhe kohezioni i Kosovës si shtet natyrisht do të pengohej, dëmtohej nëse do të kishte orvatje për të hequr pjesë. Posaçërisht nëse bëhet në lindja etnike, kjo do të dërgonte një mesazh shumë të tmerrshëm në nivel ndërkombëtar, nëse Kosova do të thoshte po, mirë, neve pranojmë se neve nuk mund të krijojmë një shtet që mund të akomodojë komunitetet të ndryshme. Pra, mendoj që se komuniteti i Bosnës në veçantë, por edhe shumë komunitete tjera në Kosovë është mos e mundur për të jetuar në Kosovë, mos të qenë shqiptar dhe të keni t'ju respektohen të drejtat. Natyrisht, ka problem shumë të mëdha sa i përket komunitetit serb, natyrisht, por kjo është funksioni i faktit që Beogradi dhe qeveria në Beograd ka ushtruar pas shumë kontroll ndaj partive politike serbe këtu në Kosovë, saqë kjo ka pasur një efekt korrodues. Andaj mendoj se çdo gjë mund të funksiononte derisa njerëzit të mbështesin, por kur nuk ka dëshmi që njerëzit në terren Kosovë nuk e duan, as njerëzit në Serbi nuk e duan këtë, nuk mendoj se është zgjidhje. Duhet të kemi parasysh se shumica e serbëve të Kosovës nuk jetojnë në veri të Kosovës. Manastiret edhe kishat kyçe të kishës ortodokse serbe janë në jug të Kosovës, nëse duam ta quajmë ashtu. Pra, si e te kalojmë këtë problem thjesht. Përmendet paksa, por nëse ide të këtilla miratohen, të themi, dhe mbështeten nga njerëzit, a mendoni se do të mund të ndikonin paksa ose shumë Bosnën ose Maqedoninë Veriore? Jo, nuk besoj. Në veçanti jo Maqedoninë Veriore, nuk ka asgjë në Konstitutën e Maqedonisë Veriore në kontekste ndërtimit politik se do të mund të legjitimiton të ndarjen atje. Turqia Kosovën dhe Turqia nuk është friksuar se kur e ka njohur Kosovën. Të gjithë kurdët do të kërcenin dhe të thonin mirë, tash neve duhet të ndahemi nga Turqia. Turqia ka ditur, ju mund të kërkoni, por neve do t'ju ndalim. Kështu që nëse kemi ndonjë ndryshim të kufinjve, qoftë Kosova do kjo larguar nga Serbia vitin 2008, kjo nuk kupton me një efekt domino. Dhe shumë kanë thënë 2008 nëse njohim Kosovën, Republika Srpska do të thoshte neve largohemi, por kjo nuk ndodhi. Pra shumë njerëz mund të kenë kësi lloj teoritë efekti domino dhe përcaktuese që kanë të bëjnë me marrëveshje që do të prekte gjithë regionin, të cilat ndoshta do të mund të zhvillohen, edhe pse unë nuk do të kisha një mendim fatal, edhe pse unë do të kundërshtoja çdo gjë që nuk pasqyron dëshirat e njerëzve, dëshirat e partive politike në Kosovë. Është një çështje aq e ndjeshme, e cila nuk mund të jetë një vendim i marrë vetëm nga presidenti. Pyetja fundit. Kur mendoni se do të ndodhë përfundimi i këtij procesi? Ju dini e njihni paksa situatën në Ballkan, në Kosovë. A mendoni se do duhet të ketë një kohë, apo do të ndodhë shpejt, apo jo aq shpejt? Po flas për marrëveshjen përfundimtare. Me të vërtet, nuk shoh ndonjë prospekt për zhvillime madhore në 5 vjet të ardhshme, siç e thash edhe në vërejtjet e mia. Edhe nëse vazhdon të bëhen
vendimet e këtilla nga udhëhecit politik në Kosovë, të ndjekjes së njohjes dhe të afirmimit nga Serbia mendoj se ardhmja është goxha e dobët për Kosovën. Antarësimi në BE nuk zgjidh çdo problem. Ju shihni këtë në rastin e Hungarisë, Slovakisë, shumë vende që tashmë janë anëtarë të BE-s. Kroacia është, po aq një shembull tjetër. Ato kemi parë ngritjen e nacionalizmit përjashtues eksploziv. Pra, Bashkimi Evropian nuk është një mundësi e artë dhe nuk është e sigurt nëse Kosova do të anëtohet në BE. Pra, duhet të shikojmë përsëri prioritetet dhe duhet të shikojmë të krijohet një lloj perspektivë më e pavarur regionale për të marrë me problemet ekzistuese. Tepër akterë në Ballkanin perëndimor janë të obsesionuar për modelin për cilin mendojnë. Dhe kjo ka pasur një ndikim shumë të rëndësishëm në marrëdhëniet ndërmjet shteteve, por edhe ndërmjet komuniteteve brenda atyre shteteve në kontekst asaj që është një ndërtim politik se do të mund të Turkey recognizes Kosovo. Divergjenzat nuk kanë munguar as në politikën e brendshme, gjë që ka shkaktuar një ftohje të marrëdhënie ndërmjet partnerëve të koalicionit. Nëse referohemi Partisë Demokratike, Aleancës për Armërinë e Kosovës, e cila e ka kryeministrit, por edhe nismës social-demokrate, natyrisht duke mos folur për qëndrimin e Aleancës Kosova e Re. Qëndrimet e kryeministrit kanë qenë në kundërshtim me formën se si t'i qaset dialogut ndaj presidentit të Kosovës Hashim Thaqit. Në vazhdim, do të ndjekim një intervistë të realizuar me Burim Ramadanin, që është aktualisht zëvendës ministër i mbrojtjes i Kosovës, dhe biseda me zotin Ramadani fokusohet kryesisht rreth dialogut dhe përqasjes së qeverisë në qëndrimin e kryeministrit Haradinaj përsa i takon këtij procesi, por edhe problemit ose çështjes së taksës, kur Kosova është rreth një muaj nga samiti i rëndësishëm i Parisit, i cili do të mbledh Kosovën dhe Serbinë, pra, në kryeqendrën franceze për t'i shtruar problemet që i kanë ndërmjet vete dhe për tentuar ndoshta edhe të gjendet zgjidhje atje. Ndjekim intervistën me Burim Ramadanin, zëvendës ministri i mbrojtjes. Zotin Ramadani, ju ishit pjesë e panelit paraprak, folet ma shumë në aspektin e sigurisë, po thëmë, për çështjet që kanë bëjnë, pasi edhe kjo konferencë realisht e ka një lidhje me 20 vjetorin ndërhyrjes NATO-s. Ku ndodhet realisht Kosova, po them, edhe rajoni sa i përket relacione me NATO-n, si një ndër organizatat më të rëndësishme të sigurisë në botë? Unë po besoj që është qartë, sikur se o diskutua dhe gjatë konferencës, që a nivelli i bashkëpunimit në politikat sigurisë dhe të mbrojtjes, duke përfshi edhe nivelin e bashkëpunimit ushtarak në rajonin tonë, ka avancu në formë jashtëzakonisht të madhe, derisa mbeten matutje dhe një listë e caktuar e pengesave për ta rikthy, ta themi, Ballkanin perëndimor ose për ta kthy Ballkanin perëndimor në një situatë stabile dhe të paqes përhershme. Sikur se është e qartë, institucionet e Kosovës, qeveria e Kosovës beson se paqja e përhershme në Ballkanin perëndimor do të vjen, do të arrihet në kohën kur gjitha shtetet e Ballkanit perëndimor i bashkohen NATO-s dhe në mungesë të ndonjë shteti që nuk ka vullnet për bashkim me NATO-n, shtetet tjera të bashkohen në NATO dhe në raste të tjera të zhvillohet avancimi. Kosova si shtet, tashmë 19 vjet ose 20 vjet pas lirisë, pas shlirimit, ka arritur që të kompletoj arkitekturën e sigurisë kombëtare, anipse me pengesa të caktuara. Tashmë jemi në një kapitull të ri, kemi arritur që të zhvillojmë bashkëpunim të sigurisë të mbrojtjes me shumicën e shteteve në rajon dhe në këtë rast në aspektin e fshinjve në kufi, ne jemi jashtëzakonisht të kënaqur me bashkëpunimin që kemi me Maqedoninë e Veriut, me Shqipërinë dhe Malin e Zi, me shtetet tjera në Ballkan, me Kroacinë, pastaj me shtetet tjera, sikur se në total kemi arritur që të kemi 14
marrëveshje bilaterale me shtetet veç e veç në çështjet e sigurisë dhe të mbrojtjes. Zoti Ramadani, pengesat që i ka Kosova përfshi edhe në aspektin e sigurisë, sidomos në relacion me NATO-n, sigurisht që lidhen edhe me problemet politike që i ka Kosova, këtë rast problemin me Serbinë, domethënë mos arritja e një marrëveshje finale. Si e shihni këtë proces? Ka 8 vjet që ja ka fillu, dikur keni qenë opozit, sot jeni në qeveri. Si një të e pa, domethënë këtë proces të 8 vjet edhe cilat janë pritjet e juja, sidomos këtë rast po flas pak, po të pyes pak edhe si politikan, jo vetëm si ministër, në zëvendësministër i mbrojtjes, në takimi i Parisit, çfarë pret se do të sjell? Tu e pas parasysh atë çfarë ndodhi edhe në Berlin. Në përgjithësi unë mund të them që gjatë këtyre muajve të fundit, vitit të fundit, është tepër e qartë se është ndalë në logjike abuzimit në procesin e dialogut, logjike e cila pa të filluar sidomos pas vitit 2013 ose marrëveshjes parë për normalizimin e raporteve midis Kosovës dhe Serbisë, dhe pastaj në mungesë jashtëzakonisht madhe të zbatimit të atyre marrëveshjeve, sidomos nga pala e Serbisë. Dhe si tilla ne u patëm ballafaqur me një situatë nëse procesi do të vazhdojë të jetë në rrethona të njëjta, pa produkte reale, apo që të kalojmë në një fazë tjetër në cilën angazhimi më i drejt për drejt të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe shteteve kryesore të Bashkimit Evropian do të mund të jepte në fazë tjetër, në kapitull tjetër. Deri më tash çka kemi pa ose çka mund të presim prej sidomos tash edhe prej konferencës ose takimit të Parisit, unë besoj që kjo konferencë do duhet që të jepte ta themi dritën e gjelbërt fillimit të procesit dialogut, tashmë është kurnizuar në procesi i dialogut dhe si tillë ky proces i dialogut normalisht do të vazhdoj pa kurzime nga asnjëra palë, sepse tek e fundit kjo ka qenë logjika e gjitha proceseve dialogjeve që kanë ndodhur nëpër rajonin ton tash e gati 40 vjet, pra asnjëra palë s'ka pas drejt të kurzimit dhe si tilla largimi i drejtës kurzimit do të nënkuptonte fillimin real të dialogut dhe pritja kryesore do të ishte që dy shtetet, në këtë rast edhe ndërmjetësuesi ndërkombëtar ose facilituesi ndërkombëtar, evropian kryesisht këtë rast, të japin një shtytje fillimit dialogut pa kurzim me një formsim ose kornizim të procesit. Sigurisht që qëndrimi i qeverisë, i kryeministit Haradinaj është tepër i qartë, madje i pothuajse gjithë skenës politike, që Kosova nuk mund dhe nuk duhet dhe as nuk do të hyjë në aranxhmane të cilat e dëmtojnë qoftë integritetin territorial, qoftë kushtetueshmërinë e Republikës Kosovës, dhe si tilla këto duhet vazhdojnë në një proces ndoshta më të intensifikuar. Nëse nuk ka vullnet për largimin e kurzimeve dhe nëse dikush mbetet prapa kurzimeve të caktuara, atëherë sigurisht që do të mund të jetë një proces më i gjatë, por jo i shpejt në kuptimin e intensitetit. A ekziston mundësia që takimi i Berlinit, samiti i Berlinit, që duhet ta quajmë, edhe mund sjell pezullim taksës, duke qenë se paktën për Serbinë, po jo bile edhe për disa shtete e Evropës, në një farë forme tarifa është një farë pengese ose po them ai bllokada e dialogut. Unë po besoj që çfarëdo lloj pezullimi apo heqje e tarifës është pranim i kushtit të njërës palë dhe si tillë nuk i kontribon as fillimit të procesit dhe as mbarvajtjes së procesit. Nëse në një proces të dialogut njëra palë ka drejt vendos kushtet dhe i pranohen kushtet, atëherë kjo e dëmton përmbajtjen e procesit, sikurse kemi qartë, kryeministri Haradinaj e ka
theksu vazhdimisht që tarifa, respektivisht aspekti tregtar, mund të jetë një prej temave të para të dialogut më të intensifikuar, por se pezullimi apo heqja është pasur pranim i kushtit të Serbisë dhe si të tillë e dëmton jashtëzakonisht procesin e dialogut, e dëmton përmbajtjen e dialogut. Zoti Ramadani, në samitin e Berlinit u tha nga shumë pjesëmarrës, po edhe komentues, opinionist, që një farë forme qëndrimi i Gjermanisë, po me pastaj edhe i Francës, që deri diku për afru me atë Gjermanisë, në një farë forme bëri që të vdes ideja e shkëmbimit territoreve, korrigjimit kufive apo ideve të kësaj natyre. Cila do të jetë zgjidhja sipas jush, nëse kjo nuk është zgjidhje, edhe në një farë forme nëse sot zoti president, zoti Thaçi e tha këtu që nuk do të ketë as asociacion. Në rast se nuk ka as asociacion, e as nuk pranohen çfarë do, po them, ideje që mund të vi deri te një gjetje që mund të preket kufit e Kosovës, cila mund të jetë zgjidhja ose cila mund të jetë ai kompromisi që u përmend shumë herë gjatë diskutimeve? Dorën zemër, unë nuk jam personalisht i angazhuar në procesin e dialogut, ndoshta për shkak të kapacitetit zyrtar Ministrinë e Mbrojtjes edhe të ne angazhimi me shumë përkushtim në këtë pjesë, por në total mendoj që është jashtëzakonisht e rëndësishme që aspektet territoriale, respektivisht idetë territoriale të mos vendosen në tavolinë, sikur se mos vendosen në të njëjtin nivel, mos vendosen as idetë që prekin ndryshime kushtetuese në kuptimin e shkallshmërisë qeverisjes në shtetin e Kosovës, pra nuk mund të ketë as ndrim territorës, as shkëmbim territorës, as ndarje të Kosovës, dhe nuk mund të ketë as Republikë Dodik, respektivisht Republikë të modelit Dodikut që është në Bosnë edhe të përsëritet në Kosovë. Ndërkaq pjesa tjetër e angazhimeve, sigurisht që gjithçka që është në kuadër të Kushtetutës së Republikës Kosovës, edhe ato që kanë qenë të miratuara, respektivisht të nënshkruara më parë, edhe këto në fushën ose në fazën e ardhshme janë ato që i shërbejnë vendosjes së kushtetueshmërisë në Republikën e Kosovës. Tash sigurisht që në rrethona të caktuara secili prej nesh mund të merr edhe tone emocionale, por se ne kemi Bibël e Kur'an, ajo është kushtetuta e Republikës Kosovës, dhe si tillë nëse Kosova mbetet brenda kushtetutës së saj, absolutisht nuk e dëmton shtetin e Kosovës. Zona zotëri, kemi ndjekur pjesën e parë të edicionit të sotëm të zonës së debatit. Përderisa në pjesën e dytë, do të njegim një intervistë shumë interesante dhe të një analisti që vjen nga Rusia, vjen nga Moska, është i ri në moshë, por e njeh mirë rajonin, e njeh mirë Ballkanin, është specialist i kësaj fushë përsa i takon zhvillimeve në periudhën e fundit kohore, nisur nga problemi i viteve 90 që ka qenë gogje shumë i madh dhe që ka shkaktuar lufta në Ballkan, e deri më sot kur Kosova dhe Serbia ende nuk kanë gjendur një zgjidhje të përbashkët. Maksim Samorukov, që është zëvendës redaktor në qendrën Carnegie të Moskës, një think tank që është i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe që në këtë deg punon analisti të cilin do ta ndjekim në intervistën cilin e kam realizuar një ditë më parë, pra me të. Me të do të flasim për problemin ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, por për qasjen e Rusisë më shumti. Si e sheh Rusia sipas këndvështrimit të Samorukov problemin në Ballkan, çfarë tenton të arrijë, çfarë do të preferonte më shumti në këtë situatë fundit, cilën zgjidhje pra kur në horizont janë shumë zgjidhje të mundshme, edhe kur ende as bota perëndimore nuk është dakordsuar se si t'i qaset problemit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Një intervistë shumë interesante, cilën do ta ndjekim pas spoteve publicitare. Si shikoni ju perspektivën e regionit? Kur flasim 20 vjet pas luftës të Kosovës, ne shohim që
Perëndimi po humb interesin në këtë region dhe që perspektiva evropiane po bëhet më pak e bëshme dhe ka mundësi të mëdha që në fakt Ballkani perëndimor, jo vetëm Kosova, por i gjithë Ballkani perëndimor të lihet me një anë nga Evropa dhe mendoj që nëse ndodh do të ngadalësonte zhvillimin e këtij regioni sepse edhe pas 20 vjetësh, pas luftës, është më së qartë që i gjithë regioni ka nevojë për ndihmë ndërkombëtare. Kjo ndihmë. Keni fjalë, po, në Bosnë ka nevojë, në Serbi, në Kosovë, gjithandej, të gjitha këto vende janë duke çaluar pas Evropës dhe nuk do të jenë në gjendje të zënë hapin pa ndihmë nga jashtë, duke folur për situatën në Ballkanin perëndimor me fokus total në dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ju me siguri e dini që ka dialog tashmë për 8 vjet gati dhe se nuk ka marrëveshje ende. Nuk është arritur marrëveshja dialogu në të cilin ndërmjet Zonë Bashkimit Evropian. Si e shikoni ju këtë proces? Unë mendoj që pjesëmarrësit e dialogut nënvlerësojnë gatishmërinë e dy shoqërive për pajtim dhe që në fakt 20 vjet janë goxha shumë dhe problemi është elitat politike ekzistuese edhe në Serbi edhe në Kosovë. Mënyra e tyre të menduarit është krijuar në të 90-tat gjatë luftës dhe ende e shikojnë realitetin përmes këtij prizmi të menduarit, si ta them, mendja e tyre është krijuar gjatë luftës dhe pak a shumë janë ende të orientuar në stereotipet e të 90-tave, por 20 vjet janë mjaft të gjata për gjenerata të reja për të hyrë në mënyrë aktive në jetë. Dhe mendoj që në dy vendet, edhe në Serbi, edhe në Kosovë, ka mjaft njerëz të cilët janë të gatshëm për të organizuar marrëdhënie normale ndërmjet dy popujve. Por për momentin dialogu është i monopolizuar nga një grup i politikanëve të cilët e kuptojnë që në fakt përderisa ka dialog ata do të mbesin në pushtet dhe kjo nuk i bën shumë të gatshëm për të arritur kompromisin. Flisni për dy palët? Flas për dy palët, po. Sepse në Beograd dhe në Prishtinë, po, sepse në dy rastet shohim politikanë të cilët e shohin këtë dialog si një burim të legitimitetit të tyre, përderisa ata marrin pjesë në të ata në pushtet. Nëse nesër bëhet një kompromis dhe zgjidhet konflikti, ata humbin një pushtet të madh. Apo jo, nuk janë sigurt. Është një pyetje shumë e madhe për këtë nga ana juaj. Por a presni ju që Bashkimi Evropian dhe SBA-t të thotë kjo është procesi përfundimtar. Është koha e fundit për të arritur marrëveshje ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. A mendoni që tash është koha lidhur me situatën, politikanët, liderët në dy anët, edhe në Serbi edhe në Kosovë, mendoj se është momenti i mirë për kompromis tash, por nuk po e shoh që do të ndodhë, nuk po e shihni jo, sepse në Evropë, në veçanti në SBA, ata kanë humbur interesin ndaj Ballkanit. Ata shtiren që duan të zgjidhin këtë konflikt, por në bazë të bisedimet e mia në Washington, diplomatët në SBA. Ata nuk janë mjaft entuziast për këtë. Ata thonë, po, mirë nëse arrin marrëveshje, nëse na e paraqisin një lloj marrëveshje do ta pranojmë, do të jemi të kënaqur për këtë, do ta pranojmë, por nuk janë as shumë të ndërmjetësojnë në mënyrë proaktive ndërmjet dy palëve. Nëse ata vetë nuk janë të në gjendje të gjejnë kompromis, neve nuk mërzitemi. Të flasim pak më shumë për pozitën e Rusisë ndaj Kosovës. Rusia ka qenë kundër shpalljes pavarësisë së Kosovës dhe 20 vjet është kundër çdo gjë që kanë bërë kosovarët si një komb sovran, cila është pozita e Federatës Ruse ndaj këtij procesi, ndaj dialogut, po mendoni. Është, kisha thënë,
është goxha armiqësore, sepse Rusia nuk sheh kurfar iniciative për të mbështetur këtë dialog. Rusia është një fuqi cinike dhe tranzicionale dhe për momentin nuk kupton se çfarë do të përfitojë Rusia nëse zgjidhet kontesti ndërmjet Serbisë dhe Rusisë, por e sheh shumë qartë se çfarë do të humbë Rusia nëse zgjidhet kontesti ndërmjet Serbisë dhe Kosovës. Dhe ato humbje janë më së të qarta, do të humbë statusin e partnerit strategjik në Serbi, sepse Serbisë për momentin i nevojitet Rusia për shkak të fuqisë vetos në Këshillimin e Sigurimit dhe nëse Serbia dëshiron që të mos bëhet Kosova antare e OKB-s dhe një shtet plotësisht i pavarur, atër Rusia është alat më i mirë për ta parandaluar këtë. Nëse masim situatën kur zgjidhet kontesti, Serbisë nuk do të nevojitet më Rusia. Dhe me këtë humbni një alat të afër strategjik Serbia. Në atë moment kur zgjidhet kontesti, që bie që edhe Serbia dhe Kosova do të përshpejtojnë antarësimin në BE, do të përshpejtojnë antarësimin në NATO, ka gjasa shumë të mëdha që Serbia do të bashkohet politikës së përbashkët të BE-s dhe do të vendos sanksione ndaj Rusisë. Është më së qartë që Kosova të bëhet pjesë anëtare e NATO-s, me siguri Serbia do të menjanon të marrëveshjen e tregtisë së lirë me Rusinë dhe ka shumë pasoja dhe nuk ka përfitime. Prandaj Rusia nuk sheh kurfar racionali për të mbështetur dialogun dhe përderisa ekziston ky kontest, Bashkimi Evropian dhe energjia dhe vëmendja konsumon nga ky kontest Kosovë-Serbi, por për moment, në atë moment kur zgjidhet ky kontest, Bashkimi Evropian do të fillojë të shikojë fuqinë e tjera, qoftë ajo Ukraina, Moldavia, Gruzia, dhe të tjera që janë shumë të rëndësishme për Rusinë dhe i konsiderohen si esenciale për sigurinë e vet. Por presidenti i Rusisë, Vladimir Putin, i cili kam takuar një herë shumë shkurt presidentin e Kosovës, Hashim Thaqin, dhe deklarata e presidentit Rusisë ka thënë se Rusia nuk do të jetë kundër kurfar marrëveshje që do të ketë miratimin e dy vendeve, të Beogradit dhe të Prishtinës. Ka qenë, nëse shikoni, fillimisht ju mendoni që është një pozitë konstruktive e presidentit Rusisë, i që ka dalë një herë. Po, problemi është se kjo është vetëm një pjesë e pozitës ruse, pozita ruse është me qëllim e paqartë. Keni këtë do të mbështesin çfarë do lloj marrëveshje që i përshtatet Beogradit. Kështu thuhet zakonisht, pra do të mbështesin çfarë do marrëveshje që mbështet Beogradit, por nuk përmendet Kosova, ndërsa pjesa e dytë e fjalisë është se kjo marrëveshje, kjo marrëveshje duhet të jetë bazuar në rezolutën e OKB-s 1244 dhe kjo rezolutë miratuar në të 90-tat nuk parasheh pavarësinë e Kosovës dhe formalisht është ende në fuqi dhe dini Rusia. Puna këtu është se Rusia shikon Kosovën shumë më shumë si pjesë të marrëdhënieve me perëndimin jo si balans. Dhe për Rusinë nuk është aq rëndësishme se çfarë do të ndodhë në Kosovë, është më shumë si një lloj mundësie të bërit ujdi me perëndimin. Pra, mesazhi që ja dërgon perëndimit dhe i thotë nëse doni të sillemi në mënyrë konstruktive në kontestin e Kosovës, ju duhet të silleni në mënyrë konstruktive në konteste tjera siç janë Ukraina, Gruzia, konflikte tjera ku merr pjesë Rusia drejt për drejt. Kishte mjaft analiza në media perëndimore që ndoshta Rusia dhe SHBA do të mund të bënë një marrëveshje për vendet me probleme se që janë Krimea, Abkhazia, Osetia, Gruzia dhe Kosova. A mendoni se ka gjasa që të bëhet një zgjidhje për njerë me një lindje? Unë mendoj që Rusia e ndron për këtë. Janë vetëm ëndra ruse për të zgjidhur kështu, por nuk mendoj se SHBA-t janë të gatshme për të shkëmbyer njohjen e Kosovës nga Rusia për Krimen, Abkhazin, Osetinë e tjera, sepse është tepër. Thjesht Kosova nuk është aq e rëndësishme për SHBA-t për të bërë kësaj lloj shkëmbime. Edhe për momentin situata në marrëdhëniet ndërmjet dy vendeve është aq shumë e ndërlikuar.
tensionet janë aq të larta sa që unë shumë vështirë do të paramendoja një lloj dialogu të këtillë ndërmjet liderit rus ose të SHBA-ve duke ofruar shkëmbime të këtilla. Pra, kam folur me diplomat të SHBA-ve, ndjej që ata shumë mirë kuptojnë problemet e Rusisë me punën e Kosovës, por në fakt nuk janë të gatshëm të diskutojnë ato me Rusinë, sepse ka hapësirë shumë të limituar ndërmjet Rusisë dhe SHBA-ve. Në përgjithësi nuk janë në gjendje të diskutojnë në mënyrë të duhur madje edhe për çështje madhore siç janë kontrollimi i armatimit, madje edhe aty kontaktet janë të kufizuara. Ndërsa Kosova është një problem i dorës së dytë, kështu që nuk del në agjendë fare. E nëse bëhet një marrëveshje në Washington, lidhur me letrën e presidentit të SHBA-ve, Donald Trumpit, cila do të ishte pozita e Rusisë në këtë situatë. Nëse zotëri Thaçi dhe zotëri Vučić do të shkonin në Washington për të nënshkruar një marrëveshje, mendoj se varet se si do të zhvillohej procedura, sepse problemi kryesor për Rusinë është për tu mos nënvlerësuar në Ballkan, sepse Rusia nuk ka aq shumë pronë apo investime, por nuk dëshiron që të shkojë fytyra këtu. Dhe nëse për shembull ka një lloj marrëveshje ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës të nënshkruar dhe miratuar, mbështetur nga BE-ja, SHBA-t, por duhet të paraqitet në Këshillin e Sigurimit të BE-s, sepse aty qëndron edhe Rusia dhe ata do të ndjeshin si të konsultuar si vend me fuqi vetëje, dhe nëse ndodh një situatë e këtillë dhe marrëveshja paraqitet në Këshillin e Sigurimit, Rusia nuk do ta bllokonte, se do të ishte tepër kur dy vende pas 20 vjetësh të konfliktit, në fakt më shumë se 20 vjet, disa dekada, bëjnë një marrëveshje dhe ju e pranoni për shkak të interesave, të refuzoni për interesave tanake, madje as Rusia nuk do të sillej ashtu dhe dilni para Këshillit të Sigurimit dhe në këtë mënyrë tregoni që jeni duke konsultuar për vendimin me Rusinë, Rusia nuk do ta bllokante. Për momentin, duke folur në nivel të brendshëm problemin ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, flasim për dhe jemi duke spekuluar për shkëmbimin e tokës, ndonjë asociacion që do të funksiononte si një lloj region autonom për serbët Kosova. A keni dëgjuar, a dini? A keni lexuar për këtë ide? Çfarë mendoni për këtë? Nëse keni lexuar për këtë ide? Po, kam lexuar. Shkëmbimi i tokës, asociacion. Pastaj mënyra gjermane, ku Kosova bëhet pjesë AKB-s pa njohje formale nga Serbia. Në fakt, Rusi nuk e interesojnë këto hollësi, kisha thënë, pa marrë parasysh çfarë ndodh në marrëveshje. Nëse marrëveshja paraqitet para Këshillit të Sigurimit, Rusia do të jetë e kënaqur. Pa problem. Jo, në fakt, në botën ideale Rusia do të preferonte një shkëmbim territorësh, sepse paraqet presedan për në konflikte tjera vende post-sovjetike, siç e dini. Rusia ka anektuar Krimen, ku shumica e popullatës janë rus, dhe nëse ju zhvendosni kufit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në bazë të linjave etnike, krijon një lloj presedani për situatën e ngjashme në Krime, ku shumica janë rus dhe Rusia pastaj do të thoshte se situata është e ngjashme edhe neve kemi zhvendosur linjën për shkak të linjave etnike. Pra, Rusisë do t'i pëlqente shkëmbimi i territoreve. Por, nëse nuk do të ndodhte shkëmbimi i territoreve, prap nuk është esenciale për Rusinë nëse ndodh kjo apo jo. Sepse ka shumë raportime lidhur me këtë situatë këtu në Ballkan, në veçanti në problemin lidhur me Serbinë dhe Kosovën, duke folur për marrëdhëniet ndërmjet Kosovës dhe Federatës Ruse. Ka një lloj të menduarit të opinionit publik që Rusia është kundër Kosovës. A është me të vërtetë? Rusia e ignoron Kosovën dhe armiqësia ndaj Kosovës del nga ajo që Kosova është krijuar si shtet për shkak të intervenimit nga perëndimi në Ballkan. Jo vetvetiu, por Rusisë nuk i pëlqen kur perëndimi në mënyrë unilaterale intervenon në disa konflikte. Kjo është ajo që nuk i pëlqen Rusisë dhe në rastin duke folur për marrëdhëniet ekzistuese nuk ka marrëdhënie. Rusia ignoron Kosovën. Sipas mendimit tim është budallak, sepse është budallak të ignoron një vend, edhe pse nuk është një i madh, por prapë
Cili është mendimi juaj personal për Kosovën? Për shtetin e Kosovës? Popullin e Kosovës? Historinë e Kosovës? Nëse dini diçka, di pak. Fatmirësisht, po, por mendoj se është bërë tash me shtet. Dhe tash ka mbetur vetëm formalitete për të zgjidhur dhe është e pamundur të negocioni ktheni Kosovën e sovranitetit të Serbisë, madje edhe vetë serbët, shumica atyre nuk e duan Kosovën të kthehet në sovranitetin e Serbisë. Me siguri, kriza e 90-tave do të mund të zgjidhej në një mënyrë më të mirë, më sensitive, pa atë nivel të dhunës nga dy anët. Por tash situata është çfarë kemi, është tashmë një shtet është e pamundur të ndaljet, të kthehet koha prapa dhe të shkatërrojë shtetësia. Ajo vetëm do të shkatërronte probleme. Nuk nevojit ato kërkujt. Pra, sipas mendimit tim, Rusia do të duhet të njihte Kosovën në atë moment kur zgjidhet kontesti ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Unë nuk shoh kurfar pengesë në këtë. Është problem për një rus të mendoj kështu apo të shkruaj, sepse ju je një figurë publike në Rusi. Nuk po them asgjë të keqe, të tmerrshme. Neve, duhet të them, kemi qenë në atë situatë ku të gjithë thonë që çdo rus ose politikan rus ose çdo përfaqësues rus këtu në Kosovë është kundër Kosovës, është kundër shtetit të Kosovës, është kundër kësaj shoqërie. Shikoni, mendoj se niveli i armiqësisë së Rusisë, të shoqërisë ruse ndaj kosovarëve është zmadhuar te mase dhe shumica rusëve shumë thjesht kur nuk janë takuar me kosovar dhe nuk din asgjë për ta. Por nëse jeni të interesuar për mendimin tim, mendoj se krizat 90-tave do të mund të zgjidhej në një mënyrë më të ndjeshme, por në situatën ekzistuese është pamundur të rinegociohet shtetësia e Kosovës. Ka ndodhur tashme. Është një shtet i cili ekziston për më shumë se një dekadë tashme dhe është pamundur të kthehet. Si e sqaroni ju marrëdhëniet ndërmjet Federatës Ruse dhe Serbisë? Si e sqaroni? Marrëdhëniet është e fuqishme, është më e fuqishme apo pa ndatë. Unë mendoj se ka shumë mitologji, ka tepër mite ndërmjet miqësisë ruso-serbe. Edhe unë mendoj që kjo miqësi është paraqitur në fundet të 90-tave. Edhe nuk mund ta quajmë si një miqësi shekullor. Por dyjat janë poshtruar nga perëndimi në 90-tat dhe për shkak të kësaj e kuptojnë njëra tjetrën dhe elita në pushtet në Serbi edhe ajo në Rusi që janë tashme kanë. Pra eksperjenca tyre ka qenë në 90-ta, pra kanë këtë eksperiencën personale që mund të ndajnë ndërmjet veti. Pra ka një mlef të përbashkët ndaj perëndimit që krijon një mirëkuptim shumë të mirë, por unë prap nuk mendoj që qeveria ekzistuese e Rusisë i beson atë shumë qeverisë ekzistuese në Serbi, sepse ka frikë se serbët do të tradhtojnë miqt rus në momentin kur ofrohet çmimi i dur për atë, siç është për shembull antarësimi në BE. Kërkush në Rusi nuk dyshon që nëse BE-ja nesër del dhe ja ofron Serbisë antarësimin në BE që Serbia të vendos sankcione Rusi. Kërkush nuk dyshon në Rusi që Serbia do ta bënte atë. Pra, mund të bëhet mik i Amerikës Serbia. Për momentin, marrëdhëniet ndërmjet Beogradit dhe Washingtonit janë të mira. Dhe por mendoj që Serbia vetëm është duke i diversifikuar kontaktet në marrëdhëniet ndërkombëtare, mund të vrejnë për shembull po ashtu diçka po ndodhet me Kinën, me Turkinë, pra qeveria e Serbisë nuk dëshiron që Rusia të ketë monopol në kontaktet e politikës së jashtme. Shohim shumë raporte ku thuhet që Rusia ka ndikim më të madh në Ballkan. Jo konstruktiv. Flas për marrëveshjen e Prespas, marrëdhëniet ndërmjet Maqedonisë Veriore dhe
Greqisë, flasim për Serbinë, flasim për Bullgarinë, Turqinë. Edhe këtu problemi në Kosovë. Si shihni ju fuqinë e Rusisë në region? Mendoj që është zmadhuar, po sepse Rusia në teren këtu, në Kosovë, mirë, Kosovë, nuk shini. Ndoshta keni 3 rusë në zyrën rusë në Prishtinë, ka qenë, madje edhe në Serbi, keni disa investime në sektorin energjetik. Por keni shumë më shumë investime gjermane anë mbalë në Serbisë. Dhe nëse shikoni për shumë tregtinë e jashtme e vendeve ballkanike, mund të shihni se Rusia nuk është partner shumë i madh i Ballkanit. Nëse shikoni rrjedhat investive ose të migrimit, jo e vreni që Ballkani është pjesë e Evropës, jo e Rusisë. Pra nuk mendoj që Rusia ka ndikim material të fuqishëm, por ka ndikim historik dhe ka popularitet në veçanti të serbët dhe mund ta shfrytëzohet edhe. Nuk është duke shfrytzuar gjithnjë në mënyrë konstruktive, sepse jo vetëm pse Rusia dëshiron ta destabilizojë Ballkanin, por Rusia nuk dëshiron të shohë ndryshimin e status quo në Ballkan. Rusia është e kënaqur me situatën ekzistuese. Rusia dëshiron të shohë Ballkanin me konflikt të ngrirë që konsumon gjithë vëmendjen e Bashkimit Evropian dhe që të mbajë këtë status quo. Rusia është e gatshme të shfrytëzojë disa metoda destabilizuese. Pse një shtet normal ose një shtet, sepse nuk e di nëse është normale, do të dëshironte një status quo. Sepse Rusia ndjehet dobët në këtë region dhe ndjen se do të humbte nëse ndryshon status quo, pa marrë parasysh çfarë ndryshimi do të ndodhte. Dhe në fakt është një qëndrim i arsyetuar se nëse këto shtete bëhen anëtare të BE-s dhe të NATO-s, do të ishte një humbje për Rusinë. Por Serbia nuk dëshiron të bëhet anëtare e NATO-s, po mirë. Po për bashkëpunimi i vërtet ndërmjet Serbisë dhe NATO-s është në rritje dhe ka një perspektivë shumë reale që Serbia të bëhet anëtare e NATO-s në çdo gjë përveç në antarësi reale të NATO-s. Pra Rusia ndjen shumë më shumë dhimbje lidhur me shtetet post-sovjetike, por kur zgjarohet BE-ja dhe NATO, në atë moment kur mbulojnë gjithë Ballkanin perëndimor, ata do të kenë një impuls natyror të zgjarohen edhe më tej dhe cili do të jetë hapi radhës për të zgjeruar me siguri Ukraina, Moldavia apo Gruzia, dhe këto shtete me të vërtet janë afër Rusisë. Çfarë keni të thoni për presidentin Putin që për 19 vjet tash është duke 20 është duke u bërë prezident. Pra në këtë verë do të bëhet 20 vjet në pushtet. Pse populli rus e don as shumë? Në fakt, nuk është më ai rast, sepse në vitet e fundit shkollat e mbështetjes kanë rënë shumë për shkak të dobësimit dhe keqësimit të situatës ekonomike. Janë ngritur disa reforma jo popullore, siç është mosha e pensionimit, ka pasur mjaft proteste në shumë regione dhe nuk besoj se dashuria në fillim ka qenë i dashur sepse ai ka ofruar një prosperitet ekonomik dhe më vonë ka ofruar statusin e fuqisë së madhe për Rusinë dhe dy gjërat kanë qenë shumë të pranueshme për rusët, por tani shohim në 5 vjetet e fundit të ardhurat mesatare në Rusi kanë rënë dhe kjo ka ndikuar në popularitetin e Putinit. Ka rënë, nuk është më aq i fuqishëm sa ka qenë. A keni ndonjë figurë politike të opozitës që do të mund të merrte pozitën e tij që është e përshtatshme? Jo. Opozita ruse është aq shumë e pa organizuar sa që është pamundur se do të ndodhë. Kështu që i bie që Putini do të mbetet. Jo, nuk i bie. Nuk mendoj se do të mbetet. Pas 2024-s, kur i përfundon mandatin, mendoj do të kemi një lloj tranzicioni brenda elitave ekzistuese sunduese, do të mundon të gjejë një model i cili është më shumë i përshtatshëm situatës ekzistuese në Rusi dhe në botë, por praktikisht do të jenë të njëjtit. Jo, madje edhe Putini vet nuk është i njëjti që ka qenë para 10 vjetësh. Është krejt një tjetër regjim. Pra do të ketë ndryshime, do të ketë edhe ndryshime personale, me siguri do të ketë
ketë edhe ndryshime edhe në natyrën e regjimit, sepse shumë thjesht bota po ndryshon, Rusia po ndryshon dhe nuk është më një vend i njëjtë. I 1999 kur ka ardhur Putinin në pushtet. 20 vjet janë mjaft për të pasur një gjenerat e re që vjen në etapat aktive të jetës. Dhe çfarë po tham unë, në fakt në Rusi, në politikën ruse nuk keni konkurrencë ndërmjet partive politike, keni konkurrencë ndërmjet gjeneratave, sepse secili është disi pjesë e sistemit qytetaror, por ka më të rinj, që nuk janë as shumë të rinj, por i afrohen të 40-tave dhe të cilët e kuptojnë që jemi duke afruar 40-tave dhe karriera nuk ishte e mirë për neve, sepse vendet më të mira janë të zëna nga personat që janë duke afruar viteve 70-ta. Dhe kjo konkurrencë është shumë më shumë agile se sa ndërmjet partive politike. Zotëri Samrukov, faleminderit në intervistë dhe ishte kënaqësi e veçantë. Faleminderit.